Reforma e re lajmëruar nga kryeministri Edi Rama, e cila synon një transformim të thellë në mënyrën e menaxhimit të plazheve nga sektori privat dhe vendos fokusin tek plazhet publike, është mirëpritur nga operatorët turistik në Durrës. Sipas tyre, kjo do të sjellë përfitime për turizmin. Vendimi është shumë i mirëpritur sepse ka pas goxha kërkesa për hapësira publike këtë sezon. Kjo është ajo që ne kërkojmë, që të ketë një lloj standardi që turisti huaj kur të vi mos shikojë një diçka që nuk shkon. Operatorët turistik kanë kërkuar gjithashtu përmirësime në pikat e informacionit turistik, si dhe një menaxhim më të mirë të transportit publik për sezonin e ardhshëm. Që turistët duhet ta dinë kur janë oraret dhe ku është vendi i stacionit. Janë oraret e shërbimit urban, që në sezonin turistik për mendimin tonë duhet të zgjaten minimalisht deri në mesnatë. Këtë verë, Durrësi dhe Bregdeti i Tij kanë tërhequr një numër të madh pushuesish, të cilët kanë vlerësuar bukurinë natyrore dhe shërbimet e ofruara, duke e klasifikuar Durrësin si një ndër destinacionet më të preferuara për turistët vendase të huaj.